Krahas shkarkimeve nga vettingu, kërkesa për procedim të magjistratëve ka paraqitur vitin që kaloi dhe inspektori Lartë i Drejtësisë. Raportin e paraqitur në Kuvend, Kreu i ILD-së Artur Metani informon se nga periudha shkurt deri në dhjetor të vitit 2020, inspektori ka kërkuar në 8 raste procedim të gjyqtarëve dhe prokurorëve, duke iu drejtuar me kërkesë Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Në raport thuhet se në 6 raste ka qenë vetë inspektori që ka hetuar dhe ka kërkuar procedime, ndërsa në 2 raste procedimet janë iniciuar nga institucionet të tjera. Në lidhje me kërkesat e Metanit, KLJ ka vendosur në 2 raste pranimin e tyre, ndërsa në një rast Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka refuzuar kërkesën e inspektorit dhe ky vendim është dërguar në gjykatën administrative, ndërsa kërkesat e tjera janë ende në proces. Ndërkohë po gjatë kësaj periudhe 3054 qytetarë dhe institucione janë drejtuar inspektorit të Lartë të Drejtësisë me ankesa. Ankesat kanë të bëjnë kryesisht me vendimarrjen e gjykatave, pretendimet për zvaritje të gjykimit dhe në disa raste qytetarët ankohen për shkelje të etikës së magjistratit gjatë gjykimit. Mësohet se nga inspektori janë drejtuar 1347 ankesa, ndërsa janë ende pa u drejtuar 2870 të tjera.